5 fëmijë, mosha 2 vjeç deri në 13 vjeç, janë familja e Muhamedit, të cilin së bashku me bashkëshorten e gjejm të rrethuar nga sytë e tyre të vegjël e kërkues, sepse jeta e tij që nga përfundimi i luftës nuk ka ndryshuar gjë për mirë, dhe ai vazhdon të jetë i pa punë dhe i pa stre. Solidariteti njerëzve shprehet veç në përfesta e ai i institucioneve rrallë apo asnjëherë. Dje, Ramizul Kosi, Asli Ali Koma, me Nishfar Abdulloj, vjen një qadi. Bëtyqë, i kanë prodhu në i majo mille, jo do se më dje. Ta kastrati edhe një firë një tjetër nuk e di. Edhe njoni me në kjerë nuk e di ka prune shëqere, kafe. Një kanë shumë dorë, tha doj, tha e falem ndrej shumë. Për në kono komunja, këta vesh kanë këshyra, din... Jenë më më uto, s'ka në stanë, s'mu më mashtit më shumë, për mu këmë bësh i ka operacion, mu mi ka qitra se më cilë më në e mishinero, për s'ka të kush më ndërë. A u me qenë këmë të numër, më të manolin si qëllin. Mërgesa 8-vjeçare është njëra ndër të 5 fëmijët e tyre, e cila sapo është kthyer nga mbledhja e sheqerkave për Bajram. Shkoj në përdoçan, që në përbanisa hi, së ras, me fatë Bajram e atër të dalë, shkoj tjetër ka. Ata mi apin mu bumbuna. Thot kjo, ka qurrele e bukur dhe duke lëmuar fustan në ri shton. Ka dhe babi do tesha, ka dhe kufat, babi u mundu për në me bje teshat për Bajram dhe dalë së kërfinja tjërë, ka dhe së punon. Dhe të qëndrosh për balë kërkesave të 5 fëmijëve me xhepin e zbrazët, së shtas pak e lehtë. Vaj, të mjes, në dishtë me nësi vdekë, në dishtë ka për sërofë. Vaj, të zarba, u pasha, të shka vanë. A dhe ma nuk lukën, ja, po për më mojët një jërit. Sot, Muhamedi, bashkëshortja të cilit është mirë një ose për solidaritetin në njerëzve vullnet mirë. Fak, diçka po, faliminerit, kush u munu nga ka prunë, është për vlerë zoti që u munu me mikëzu këta për këtë fest Bajramit, se bukur shtije me një sotjala jetohet, e më të vëtër. Si i rjedhoj, as dreka në sofrën e tyre sot nuk përgatitet me mish të freskët gjedhi, si në çdo familje për Fitër Bajram, por me mish pule të cilin e ka ruajtur për ditë të tëra për këtë fest. Bëllaj, kam pak mish këtë, mi a zbon pak sirën. Një paga për kërkosh për kërë e ka bli. Këto jo baj hekra, jo diqka, ka qika këmë bon. Dhe familje në gjëndje të rëndë në komunën e Deçanit për fatë keq ka jo pak. Erzen Shala, 39 vjeçar nga Prapaçani, baba i 5 fëmijëve, është i pa punë dhe i pa stre, po ashtu. Vetë pa punë, shoqja pa punë. Punë kërkuen po s'ka. Qështu, së vëton për gazete. Kërë gjotë s'kam tarna për kërkuj. Valoj, i jo. Në i maloj të shala. Amin. Thot Erzeni, përgatitja e të cilit për festin e Fitër Bajramit ishte mjaft e vështirë. Valoj, ka pak sa mes milion fëmijë për ta. Sam, mi e bëhet dhe. Ka pak, sam, mi e rëvëz, bëli, sam, s'mi lasë, mi në mishirë dhurë të alë. Kush ka mishirë, me nani mu, zotë është për bleftë. Bajrami është feste e solidaritetit ndërvlazëror, është feste humanizmit, e cila në obligon që të ndihmojmë të tjerët, thot imami i xhamisë vjetër në Deçan, Murat Thaçi. Është pas përfundimit të muajit të agjerimit të Ramazanit, por njëkohësisht është edhe fest e solidaritetit ndërvlazëror. Prandaj ne në komunën Deçanit, në kuadër të Bashkisë Islame, para hyrjes së muajit Ramazanit, kemi shkepur nëpër të gjitha xhamitë e komunës tonë ka 10 paketa për familjet skamnore, por edhe për festën e Fitër Bajramit, edhe Bashkia Islame këtu në Deçan, edhe shoqata humanitare që është në kuadër të Bashkisë Islame të Kosovës, kanë shkepur ndihmë për vllazërit tonë skamnor, të cilët kanë nevojë më tepër se kurdoherë. Festa e Fitër Bajramit apo Festa e Mëshirës kujton shpallin e Kuranit fisnik dhe është më e madhja në Islam pas Kurban Bajramit. Ajo pason muajin e shenjtë të Ramazanit, të cilin besimtarët e kalojnë në lutje agjërim dhe me këtë përmbushin shtyllën e katërt të Islamit.